Partia Demokratike protestoi për rreth një orë para Ministrisë së Brendshme duke kërkuar largimin e Fatmir Xhafajt pas audiopërgjimit ku pretendohet se vëllai i tij bën pazare droge. Protestuesit qelluan me vezë drejt Ministrisë së Brendshme. Deputetët demokrat nuk folën në protest, por Edi Paloka në një prononcim për mediat, ju përgjigj kryeministrit Edi Rama. E pam këtë çfaqje me Sajmir Tahirin, ku Rama pothuajse me të njëjtat fjalë i doli mbrojtje ministrit të tij, pupilit të tij, në fakt merr në mbrojtje veten. Dhe asgjë më tepër. E kuptoni se çfarë ndonë këtë vend? Një njeri që duhet ishte arrestuar prej kohës, deklaron se po shkon në Itali vetë, personalisht, vullnetarisht, dhe pse? Sepse ky është shteti i Edi Ramës. I pyetur nëse Partia Demokratike ka fakte të tjera, Paloka dha këtë përgjigje. Ju thash, kjo histori sapo ka filluar, dhe Rama do pendohet për deklaratat që bëri sot. Të rinjt kishin peshën e protestës, ndërsa feksuan se nuk do të ndalen derisa Xhafaj të largohet. Në mënyrë të padiskutueshme, qytetarët do vijnë protestojnë kundër një qeverie nga më të inkriminuarat që ka asur jo Shqipëria, po pa diskutim Europa.